Teksa është mbushur një vit që nga momenti i vdekjes tragjike të deputetit të Partisë Demokratike Sokol Oldashi, duket se kujtimi i tij po shkon drejt zbehjes. Të paktën para ditën e kësaj të njëjteje, asnjë mesazh ngushëllimi nuk është bërë nga kolegët e tij të partisë, ndërsa miqtë e deputetëve të ndjerë kanë planifikuar një aktivitet përkujtimor pas ditën e sotme. Lideri demokrat Lulzim Basha doli në një konferencë për mediat, por nuk tha asnjë fjalë për vdekjen e Sokol Oldashit. Ai foli për rezolutën e PPE-s dhe protestën e Partisë Demokratike, ndërsa për një vjetorin e Oldashit, ai është mjaftuar vetëm me postimin e një statusi në Facebook, duke thënë se kanë qenë ditë të vështira pa të, për familjen, miqtë dhe kolegët. Gjatë fjalës së tij, Basha falenderoi Partinë Popullore Europiane për mbështetjen, ndërsa solli edhe një herë në vëmendje rënimin që po i bën vendit dyshja Rama Meta. Në emër të Partisë Demokratike dhe Demokratëve të vendit, kam kënaqësinë të shpreh sot falenderimet dhe mirënjohjen e thellë Asamblesë Politike të Partisë Popullore Europiane për miratimin e një rezolutë shumë të rëndësishme për gjendjen e rëndë të demokracisë për shkak të agresionit dhe revanshit të pandërprerë të dyshës Rama Meta kundër vlerave dhe standardeve të saj, si dhe për domosdoshmërinë e rikthimit të normalitetit nëpërmjet zgjidhjeve të sugjeruara. Mëtej Basha u ndal edhe tek protesta e 22 nëntorit, ku ftoi të gjithë qytetarët të marrin pjesë për zgjidhjen e problemeve të tyre. 22 nëntori është ditë e një proteste të madhe kombëtare, e cila shërben si një paralajmërim i fortë. Është shumë e rëndësishme që shqiptarët ta kuptojnë se oligarkët stepen, ndalen në rrugën e tyre të zullumit, të padrejtësive, të shkeljes ligjit, të shkeljes drejtave të tyre, vetëm kur të shohin bashkimin më të madh të mundshëm të njerëzve për interesat e tyre. Opozita është të shtunë në krah dhe në drejtim të një proteste popullore kombëtare me agjendë ekonomike, me agjendë shoqërore. Ndërsa në fund Basha dha këtë paralajmërim për qeverinë. Opozita do ta vazhdojë këtë aksion deri në përfundimin me sukses të kësaj kauze qytetare.